Vetëm pak ditë më parë, prestigjozia The Economist nxori një kopertinë të re ku tregonte një titull vërtet të çuditshëm, jo të zakonshëm. Një titull i cili thoshte që shtetet që dështojnë në lidhje me vajzat janë shtete të dështuara. Një realitet i lidhur ngushtë me Afganistanin, me jetën që vajzat e gratë po bëjnë atje. Por që një titull i cili u ndje shumë aktual dhe shumë koherent edhe me ne ditën e shtunë, kur nga aplikacionet informuese ne morëm një titull që na përmbysi ditën dhe realitetin njëkohësisht. Vrasja 23 vjeçares nga duart e bashkëshortit të saj. Një ngjarje makabër e cila do të vinte patjetër në studion e 7+5 për të trajtuar këtë mëngjes sot me avokaten Erselda Paveli. Mirëse vjen e dashur. Mirëse erdhe. Por ne ka qenë tronditëse. Realisht, një ngjarje e tillë që nuk na bën më të pyesim që pse ndodhi, por cila do të jetë vajza apo gruaja e radhës. Është vërtet një realitet i hedhur. Fatkeqësisht shoqëria shqiptare ka goxha vite, të paktën pas viteve 90, që po endet të gjej vetveten në kushtet e kryqëzimit të shumë kulturave postkomuniste që neve po i afrojmë shoqërisë shqiptare, duke qenë se jemi një vend i cili emigron. Sjellim kultura të ndryshme, perëndimi ka ndikim, emancipimi i femrës, shkollimi, pavarësia e tyre, janë disa elementë cilat ndikojnë drejt përse drejti në atë çfarë femrat kërkojnë më sot. Femrat nuk pranojnë më të jenë vetëm shërbëtoria ose mami i shtëpisë, por kërkojnë të jenë më të integruara, kërkojnë të jenë më të pavarura, duke qenë se tashmë kanë ose i mëshojmë shumë faktit që të marrin një profesion, të jenë të pavarura ekonomikisht dhe normalisht të mos jenë të varura nga bashkëshortët apo familjarët e tyre. Këto janë faktorët cilët ndikojnë drejt për drejt pastaj në pavarësinë që ato kërkojnë, nuk mund të nënshtrohen urdrave të bashkëshortëve që për fat keq dhe mënyra se si i rrit shoqëria shqiptare meshkut shqiptar duhet pranojmë që jemi ende një shoqëri patriarkale që burit i japim rëndësinë më të madhe se sa fjala krye familjar që del si shkak i certifikatës së gjendjes civile, por pozicionin familje që i japim më shumë si strateg se sa si babaj fëmijëve apo si bashkëshort. Zonja Paveli, pati në fakt një ndryshim të masës së marrë ndaj Elton Metajt, nga jo arrestit me burg në atë të mjekimit ambulator në kushte shtëpie. A mendon si ishte drejt ky vendimi marrë nga gjykata? Do të mund të shmange kjo çështje, kjo ngjarje që ndodhi nëse nuk do të ishte ndryshuar masa e marrë fillimisht ndaj tij? Të gjykosh me një vendim gjykate duhet të jesh në brendësitë të saj, do të thotë të shikosh thellësinë e provave që janë paraqitur apo e kundër provave në favor dhe disfavor të rastit. Nuk mundem që t'i hedh dritë realisht se çfarë dhe si ka vepruar gjykata, por që me atë pasoj që erdi tashmë mendoj se ndoshta duhet kishim qenë më vigjilent ndaj këtij personi. Në të përditshmen tonë ne patjetër shëgjojmë për shumë raste të tilla dhe ne japim këshillimin tonë me aq sa ne mundemi dhe i shtym vajzat dhe gratë që ta denoncojnë rastin. Ndryshe nga ne, ju keni një qasje më profesionale përsa i përket këtyre rasteve. Çfarë i bën këto vajzaj që realisht të mos të shkojnë në kërkimin e urdhrit të mbrojtjes, por të stepen dhe të zgjedhin të mos veprojnë? Atëherë, shprika nga shoqëria, është familja? Është përsëri pjesa e të gjykuarit, pjesërisht pjesa shoqëria shqiptare, femrat shqiptare jetojnë për opinionin publik. E rëndësishme është që deri në një farmase ku mund të arrish të mbash në kontroll edhe pse mund të kesh dhunë familje, pa e dëgjuar komshia, femrat shqiptare durojnë. Durojnë deri në atë mas që stepen të shkojnë të kërkojnë urdhën e mbrojtjes në organet kompetente, siç mund të jetë përpara një zyre avokati, përpara policisë shtetit, rajonit më të afërt që mund të kesh, strukturave të njësive administrative që ti i përket, apo qoftë edhe rastit kur ke një dhunë të ushtruar në mënyrë të drejtë për drejtë mjekimit ambulator apo ambulancës më të afërt që ti ke në lagje, dhe ato mund të jenë edhe iniciatorët e kërkimit të urdhrit të mbrojtjes. Pra, ka aq shumë mënyra që legjislacioni siguron dhe garanton që ti të kërkosh urdhrin e mbrojtjes sa nuk mund të themi që teknikisht nuk ekzistojnë. Ajo që ishte femrat shqiptare është pikërisht ky opinion që me sa duket po sjell dhe pasojë shumë të rënda. Urdhri i mbrojtjes nuk mund ta shohim si dritën jeshile në fund të tunelit që morëm një urdhër mbrojtje dhe ne siguruam jetën tonë.
teknikisht dhe në mënyrën se si është formuar legjislacioni në rastin konkret, duhet të hedhim çik drejt në këtë moment, sepse legjislacioni në lidhje me dhunën familje ka pasur ndryshime edhe me ndryshimet sociale që shoqëria shqiptare ka pasur. Jo më larg se as viti nuk ka bërë ligji për dhunë masat e dhunës në familje ka ndryshuar ligjin 96-69 i 2006-s ka pasur ndryshime her pas here deri në momentin që shoqëria shqiptare reflekton këtë lloj nevoje për të pasur këtë lloj transformimi, këtë lloj transformimi dhe për të pasur këtë lloj mbrojtje ndaj femrës. Kështu që teknikisht ekzistojnë mënyrat ligjore, mënyrat institucionale që ti të mbrohesh. Ajo që i step femrat shqiptare për të kërkuar një urdhër mbrojtje është mënyra se si ato janë edukuar, mënyra se si ato kërkojnë të mbrojnë familjen. Do më thënë, në një moment që nuk e shohin të rrezikshme për jetën e tyre, fillojnë të reflektojnë rënd për të kërkuar jo vetëm urdhër mbrojtje. Ajo çfarë duhet të ndaj është urdhri mbrojtjes nga kallëzimi penal në rastin e dhunës në familje, apo e familjarit i cili dhunon, se nuk dhunon vetëm bashkëshorti, duhet të dim se ne jemi... Akoma jemi një familje që mund të kemi prindrit e bashkëshortit pjesë të familjes, mund të kemi prindrit tanë, po ashtu vëzër, motra, kunetër dhe kunata. Pra, kur themi që dhunë në familje, nuk mund të mshojmë vetëm faktit të bashkëshortit i cili dhunon, për gjithë antarve të familjes të cilit ushtrojnë, jo vetëm dhunë fizike, por edhe dhunë emocionale dhe psikologjike. Tashti, duhet të ndaj pak pjesën e kallëzimit dhe të dënuarit, penalisht dhe të marrit një urdhër mbrojtje. Legjislacioni parashikon që pjesën e të dhënit urdhër mbrojtje e sheh si diçka parandaluese. Nuk e sheh si diçka ndërshkuese ose sankcionuese. Ajo çfarë është ndërshkuese është në momentin që ne dhe dhunuar, personin që dhunon, e çojmë në një kallëzim penal, në gjykatë penale, i japim një mas dënimi. Po edhe aty ka problemet e veta të vuajtjes së dënimit edhe të rehabilitimit. Duhet dim që ligji nuk është vetëm ndërshkues, por kur ti merr një mas penalesh me burgim, normalisht ti efektivisht mendon që dhunuesi do rehabilitohet ose do t'i nështrojë disa proceseve të cilat institucionet e vuajtjes së dënimit mund t'i kenë pjesë të programit të tyre, pavarësisht se sa bashkëshortët shqiptar pranojnë të trajtohen në këto kurse psikologjike ose trajnime psikologjike, toksikologjike apo edhe të personave cilat vuajnë nga përdorimi alkoolit. Duke qenë se jemi pikërisht në këtë temë, pyetja ime ishte kjo. A duhet të merret dhe a bëhet një vlerësim psikologjik përpara se këta persona të ndryshohet masa sigurimi dhe të rikthehen përsëri shoqërisë? Këto janë element procedurial të vetë gjykatës dhe në momentin që qoftë avokati dhe qoftë prokurori e kërkon një pjesë të jetë pjesë e fashikullit gjyqësor dhe të dosjes penale edhe një raport psikologjik nga, jo vetëm psikologjik, po edhe raport nga mjek psikiatër, absolutisht asgjë nuk është përjashtuese për çëm pjesë e një dosje penale. Në fakt, unë do të sill vëmendjen tani tek roli i medias. E di që nuk është një çështje lidhur direkt me ju, por që ka qenë shqetësuese mënyra se si është trajtuar lajmi. Kemi të bëjmë një rast i cili është realisht shumë delikat dhe kemi patur foton e viktimës të shpërndarë në çdo portal, në çdo media tradicionale. Dhe realisht qëllimin e përdorimit të kësaj fotoje unë ende nuk e kuptoj. Një foto e cila në një farë mënyrë shfaqet familjes gjithkohës në kulmin e vuajtjes së tyre, unë nuk besoj se ndërgjegjëson. Atëherë, media ka një kod etike të vetën, e cila përkufizon mënyrën se si duhet të sjellë informacionin dhe sa si përfaqësore nuk mund të jetë. Unë doja të fokusoshim te fakti që kjo foto, roli që ka, qëllimi që ka, mendoni se ndërgjegjëson apo në farë mënyrë i bën të reflektojnë njerëzit që shohin? Nuk ndërgjegjëson, nëse ti nxjerr një foto të viktimës minimalisht do përkufizohesh tek ajo çfarë ty të lejon ta nxjerrësh ose jo. Në rastin konkret, nxjerrja e fotos, jo vetëm të rastit, se po merremi vetëm me rastin e fjerit
Shqipëria ka në cilin do rast nuk mundesh të bësh lajmin me me foton e viktimës apo të edhe të familjarëve në momentin e shoku. Un pash një intervistë gjatë të vllajit të viktimës, edhe të nënës. Nënës nuk e kam parë, por të të vllajit e kam parë dhe jashtëzakonisht keqardhje për momentin në të cilin ju mor ky informacion. Ai në ato moment mund të ishte shprehur edhe më i revoltuar se sa ashtu, përmbajti jashtëzakonisht shumë veten, ndoshta dikush tjetër në pozicionin e tij mund të shprehur edhe më rënd, kështu që nuk mundemi për të bërë informacionin neve për bërë lajmin e parë, neve mund të abuzojmë edhe me liritë dhe të drejtat e njeriut. Ka parashikime të Konvencës Evropiane e Drejtave të Njeriut, nenitet, bendime të gjykatave ndërkombëtare, por edhe të gjykatës shqiptare, të cilat e përkufizojnë median në mënyrën se si e transmeton jo vetëm viktimën, por edhe kucnon pjesën e integritetit apo të privatësisë. A do t'jetë mundur të shërohet një plagë e tillë e shoqërisë shqiptare nëse ne do të mund të edukojmë brezat e rinj të vajzave që po vinë? A do t'jetë vështirë të ndryshohet ky mentalitet që ato kanë për frikën nga gjykimi? Duhet kohë. Duhet kohë. Ne kemi 30 vjet dhe ende jemi në këtë lloj situate kur minimalisht paktën një herë në 21 ditë ose një herë në 30 ditë ne veshojmë një viktim. Një viktim që mund të jetë nën, mund të jetë motër, mund të jetë bashkëshortet e tjera me radhë. Pra një viktimë e cila vritet nga familjarët e vet, dhe është jashtëzakonisht shumë e rëndë. Kemi 30 vjet dhe ende mi jemi në këtë situatë, por presim që brezat e rinj t'i edukojmë me ato çfarë jemi të detyrueshëm të pranojmë. Ne jemi tashmë në shoqëri jemi të detyruar të pranojmë një femër të emancipuar, një femër të shkolluar, një femër e cila sjell të ardhurat vet dhe një femër të cilën do ta konsiderojmë të barabartë në familje. Zonja Paveli, një pyetje të fundit, duket sikur është realisht një rast kompleks dhe gjitha këto raste nuk mund t'i trajtosh realisht në një plan linear. Ka një kohë të duhur për të reaguar, për ta parandaluar? Gjithmonë është koha e duhur. Gjithmonë është koha e duhur për të parandaluar një viktimë, dhunës në familje apo jo vetëm. Kur bëhet fjalë sidomos për femrat, ka në kohët e fundit, vitet e fundit ka shumë lëvizje të OJF-ve, të organizatave, të cilat triumfojnë, po unë shoh që ka pengesa në mënyrën se si neve do të absorbojmë edukimin për sidomos për meshkujt. Femrat i shikojmë goxhat afruara apo të përqafura në ndryshimet e reja që duhet se zbën t'i përshtaten familjes dhe ndryshimeve që kulturat të cilat neve sjellim si shkak e thash dhe si shkak të emigrimit dhe si shkak i edukimit sepse jo pak vajza shqiptare shkojnë shkollojnë jashtë shtetit dhe vinë të punojnë dhe gjenden në të tilla situata. Kështu që neve duhet të përshtasim mënyrën e të sjellurit me femrën, me nënën, me motrën në shoqërinë shqiptare dhe në familjen shqiptare. Është një revolucion që duhet ta pranojmë dhe duhet ta bëjmë. I bëj thirrje të gjithë meshkujve, femrat në familje janë shtylla kryesore e familjes, janë ato të cilat pa ato ju nuk mund bëni dot, kështu që i pranoni, i mirëkuptoni dhe mos mendoni që jeni vetëm ju dhe vetëm ju. Zonja Paveli, të falenderojmë për këto fjalë të bukura dhe mesazhin që ke përsëritur. Faleminderit që ishe me ne.